kemi në spital. Bluzat e bardha vazhdimisht kanë lëshuar akuza ndaj farmacistëve lidhur me dhënien e medikamenteve pacientëve pa rekomandimin e tyre, sikurse ndodhën dhomë me antibiotikët. Kjo situatë pranohet edhe nga vetë përfaqësuesit e farmacistëve, të cilët theksojnë se në këtë problematikë është i përfshirë gjithë sistemi shëndetësor. Ne nuk kemi thënë asnjëherë që sistemi farmaceutik është një sistem i kuruar nga problemet. Ky që ju referoni është vërtet një ndër problematikat ku komplet sistemi shëndetësor është përfshirë dhe që patjetër urdhri farmacistëve mba qëndrimin e vet lidhur me përmirësimin e kësaj gjendjeje. Ashtu si mjekët vitet e fundit vendin po e braktisin edhe farmacistët. Drejtuesja urdhrit të farmacistëve Diana Toma thotë se duhen marr masa që këta profesionistë të jenë të motivuar për të punuar në Shqipëri. Them që të mos ikin, por duhet punuar dhe duhen marrë të tëra masat që sistemi farmaceutik shqiptar të ofrojë për këtë punonjës të kujdesit shëndetësor pritshmëritë të cilat i pret çdo profesionist gjatë ushtrimit të profesionit të tij. Me rastin e ditës ndërkombëtare të farmacistëve që përkon me datën 25 shtator, urdhri i farmacistëve ka organizuar një aktivitet të posaçëm ku kanë marrë pjesë përfaqësues të ndryshëm të sektorit shëndetësor. Ndërsa në tre zona të ndryshme të Tiranës për qytetarët janë ofruar disa shërbime falas, si matja e tensionit, glicemisë dhe e peshës.